nuk janë shqiptarët, njihuni me popullin më të ndershëm në botë. Disa popuj shpesh janë më të ndershëm se sa turistët mund të mendojnë. Nëse të hum një kulet ose një çantë në Tokyo, Japoni, me siguri që do ta gjesh atë shumë shpejt. Me një popullsi të qytetit që shkon deri në 14 milion banor, miliona sende humbasin çdo vit. Por një numër i madh i tyre e gjejnë rrugën tek i Zoti. Në vitin 2018, mbi 545.000 karta identiteti ju kthyen pronarëve të tyre nga Policia Metropolitane e Tokios, 73% e numrit të përgjithshëm të letër njoftimeve të humbura. Po kështu, 130.000 telefona celular, 83% dhe 240.000 kuleta, 65% u rikthyen. Shpesh këto sende kthehen në të njëjtën ditë që humbin, pra brenda ditës. Normat kulturore fetare dhe policët miqësor të lagjes e bëjnë të lehtë këtë gjë në Tokyo, shkruan BBC. Ekziston një ide që japonezët motivohen nga frika nëse po vëzhgohen dhe prirja e tyre është të mendojnë së pari për të tjerët, pastaj për veten. Deri para 10 ose 20 vjetësh më parë, ishte krejt normale që mjekët në Japoni të mos u tregonin diagnozat pacientëve të tyre. Përkundrazi, ata do të thoshin vetëm familjes së tyre drejt për së drejti. Pra një pacient nuk do ta dinte nëse ishte me kancer. Japonezët besojnë se ti mund të humbasësh vullnetin për të jetuar, kështu që familjet përpiqen të paraqesin iden se nuk ka asgjë të keqe. Motivimet pas kësaj janë komplekse dhe të rënjosura thellë në kulturën japoneze. Kohët e fundit, kjo ka filluar të ndryshojë.